Dje në periudhën prej orës 11 deri në orën 15, zyrtarët policor nga SPB Tetovë dhe stacioni policor për siguri në komunikacionin rrugor kanë kryer kontroll aksioni për sankcionimin e drejtuesve të mjeteve të cilët kryejnë transport publik të udhëtarve pa pasur licencë përkatëse. Gjatë kontrollit që janë zbuluar dhe sankcionuar 4 automjete që kryenin transport publik të udhëtarve pa poseduar dokumentacion përkatës. 2 automjete në Gostivar të cilat nuk i ishin nënshtruar kontrollit jashtëzakonshëm teknik, 1 automjet me defekte teknike si dhe 16 kundërvajtje të tjera të trafikut. SPB Tetovë edhe njëherë apelon deri te pjesëmarrësit në transportin publik të udhëtarve, autobusve, minibusve, furgonave apo automjeteve taksi pasagjerësh që me kohë të kontrollojnë korekcinë teknike të automjeteve, veçanërisht të frenave dhe aparateve drejtuese, si dhe sinjalizimi i dritës, gomat dhe sistemet e tjera. Në këtë mënyrë, ata do të kontribuojnë më drejt për drejt në sigurinë e tyre dhe sigurinë e udhëtarëve që transportojnë, si dhe përdoruesve të tjerë të rrugës.